mori nga kristaj laka. Në shkoll, na vjen inspektori. Na mbledhe na jep porosi. Këtë muaj as një dit s'do t'largoj, s'do t'shkoj as kush në shtëpi. Padale, padale, i themi. Nuk është e drejt as pak, nevoja të zgjidhim plot kemi dhe familjet janë bërë merak. Është urdhër, vërtet drejtori, të mos kundërshtoj askush. Një letër pastaj ai nxori, shkroi emrat, i bërë si prush. Unë heshtjen e thyej pa fjalë. Çtu thosha? Më vinte shumë zor. U dhash një letër nga dal. Ku kisha mbështjell? Një morë.